A ka diçka më të shenjtë, a ka mirësi më të madhe, se sa ta bojsh nijet ti bashkë me familje, ashtu siç e dëgjum 8 vite më parë më ka vdek burri, e me ditë që ka lanë dikun përmas, është bo bashkëshortja bashkë me fmi bashkë edhe kanë bo nijet jo me harru babën apo bashkëshortin, por prap këtu na mëson i dashmi i Zotit tu thonë për të vdekurit tuj mos i harroni kurrë dy gjona. E para, lutja për të, mos e hekni prej duave, prej lutjeve tuaja kurrë, edhe jepni sadak për shpirtin e tyne. E këta që janë bo sebep me bo këtë familje me shtëpi të re, kanë bo nijet për shpirtin e rahmetlisë të parit shpisë, që ka vdek para 8 viteve, dhe për shpirt tij, po e ndërtojnë këtë shtëpi për këtë familje. Në pamjet i pam, kushtet se qysh kanë jetu, Veç nga pamjet e kuptojmë hallin edhe dertin e tyne. E pat nanën të lodhtë edhe të rraskapitur, na po e shohim pamjen e jashtme, ftyra që flet shumë. Po gjoksi i kësaj nane, po brendësia e saj, Veç ishalla do Zoti e nuk ndalemi neve asnjëherë për t'ju largu këto brenga sado sebep i vogël, shkaktar i vogël që jem na se punën më të madhe është tu e bo djersa juj, djersa shumë donatorve, po ishalla në vargun e tyne Na run Zoti edhe neve na shpërblen bashkë me juve. Mundohi të largoni brenga të shumë familjeve, sepse keni me liru vetveten prej shumë halleve, derteve edhe sikleteve.